Është zhvilluar ditën e sotme online Këshilli Bashkiak i Maliqit. Sipas Orlin Demollarit, kryetari i Këshillit Bashkiak, më i rëndësishëm ka qenë projekt vendimi për miratimin e bursave shtesë për arsimin e mesëm profesional, gjithashtu dhe projekt vendimi për dhënien në përdorim të sipërfaqeve të fondit pyjor dhe kullusor, si dhe për dhënien me qira të tokave buqësore për disa njësi administrative. Sipas kryetarit të Bashkisë Maliq, Gëzim Topçiu, dhënia në përdorim dhe dhënia me qira e tokave buqësore shërben për t'i dhënë një zhvillim të gjithë territorit të bashkisë. Drejtoria e bujqësisë dhe drejtoria e planifikimit të territorit po bëjnë një punë shumë të madhe në lidhje me dhënien me qira të tokave buqësore. Janë toka tish kooperativa buqësore në zonat të ndryshme të bashkisë me idenë që jo vetëm t'jepet një mundësi për marje tokë me qira nga njëra anë për siguruar të ardhura për bashkinë, edhe pse nuk është në një vlerë shumë e madhe, por në fund fundit për t'i vënë në funksion dhe për t'i dhënë një zhvillim të gjithë territorit që mos ngelet toka djerë, të papunuara, të papyllëzuara e tjera e tjera. Kështu që në këtë kuadër dhe ky projekt vendim që u kemi sjellë, është në kuadër të asaj çfarë ne kemi filluar muaj të tërë. Do të sjell një sqarim për Këshillin e Bashkisë që tashmë na ka ardhur edhe një shkresë nga Ministria e Financave që na jep kompetenca të plota edhe në ndarjen e pasurive, të cilat deri dje kemi patur një ngërç me kadastrin e Korçës, që të kemi mundësi që edhe pasuritë të cilat kanë një sipërfaqe më të madhe në hektar, të kenë mundësi të ndajnë dhe të jepen sa më shumë kërkuesve të cilët kanë shprehur interes për marrjen e tokave buqësore. Pas diskutimit, këshilltarët kanë miratuar të gjitha projekt vendimet e rendit të ditës.